Ose mundi me përgatit të mbromje me lënë brumin frigorifer dhe me po. mëngjes vetëm me qitë me pjek, ose po edhe kështu përgatitet tepër shpejt. Na duhet Na duhet miell integral, Po. 4 vezë, pluhur për Pjekje. fryrje, për pjekje, krip, pa krip si zakonisht, unë e kum dash me shtu ulli, domatina edhe mozzarella. Mozzarella. Ideja është me pas formën e, me pas ngjyrat e pizzës, që normal që edhe fëmijëve ju pëlqen. Për këtë arsye i zgjedha këta përbërës, për ndryshe më mi shtu për shembull karot, më mi shtu çka do që dëshirojnë, brokoli, lulelakën, spinaq, çka do që ju pëlqen. Mujnë me e bo për shembull edhe jo pak krip, me ma pak krip, mi shtu pak mjalt, edhe me shfrytzu me hëngër Si pancake. pa të gjelta, për shembull me në reçel ose me diçka një qysh edhe i hajmë Kjo ka dy pancake-at. mundësi, edhe formën e.